Përshëndetje kolegë të nderuar, mirë se vini në konferencën për shtyp pas ndesës parë, raundi i dytë i Ligës së Kampionëve. Shkëndija fiton Sheriff Tiraspolin 1-0 me golin e Besart Ibrahimit në minutën 24. Këtu më ne shefi stafit teknik për të përgjigjur pyetjeve tuaja. Mendoj se shkëndija sot edhe pse një përparësi minimale, por është përparësi edhe duhet të vlerësohet, ashtu që gjasat në Moldavi mendoj se janë ende prapë të njëjta, ashtu që Shkëndija sigurisht se jetë një javë ditë për të përgatit për luajtjen tjetër. Sigurisht se më vjen keq se në pjesën e parë me të vërtet kishim raste për shenu gol, raste 100%. Pjesën e ditë u tërhoqëm pak, sigurisht se friga mos pranojmë gol e boni dë vetën, ashtu që prapë përsërisë përparësia është përparësi edhe do mundohen ta ruajmë në ndeshjen kthyese. Mendoj se nuk ka nevojë të ndryshohet, sigurisht se koha që vjen, do me thonë këto ditët që në vjen, da e tregoja do duhet diçka të ndryshojmë, sepse ne edhe sot patëm do gabime veçanërisht në pjesën e ditë që e përmenda të tërheqjen, ashtu që do një ndryshim të madh nuk do të ketë. Kur e përmenda ato gabimet, nuk janë ato vetëm gabimet e mbrojtjes, por është gabimet si ekip që i bëm, shumë hapsirë kishtë ndërmjet mbrojtjes edhe mesit, ashtu që ajo rezultoj me shutat në gollë që i patën kundërshtari. Zahovi është portier i mirë edhe unë nuk çuditëm në ato mbrojtje që i ka pas Zahovi, si një figurë i cila i jep një siguri mbrojtjes. Sigurisht se pajtohem se duhet tipët golla gjë. Mirë kolegë, ju falenderojm që keni qenë të pranishëm në këtë konferencë për shtyp para ndeshjes së parë xhirës së dytë të Ligës së Kampionëve. Uroj që këtu të shihemi bashkë në xhirën e tretë të Ligës së Kampionëve.